Spaçi është ndërtuar në vitin 1968. Ndërtimin e tij Ministria e Brendshme e bëri me të burgosur ordinerë. Ka një sipërfaqe dhjetra hektarësh dhe në këtë sipërfaqe u hapën galeritë e bakrit dhe të piritit dhe u rrethua me tela me gjemba nga vetë të burgosurit ordinerë. Me përfundimin e burgut, në fillim ishin 400 burgosur, më pas numri i tyre shkoi në 600 dhe më pas në 1000 të dënuar politik. Kampi i Spaçit në fillim përbëhej nga disa baraka të vogla të ndërtuara nga Drejtoria Gjeologjike që në vitin 1956. Vendi ishte i izoluar, dielli shfaqej vetëm 2-3 orë në ditë. Puna në galeri bëhej me 3 turne dhe pa asnjë lloj sigurimi teknik. Norma e punës ishte 12 vagon për 2 të burgosur dhe ai që s'e realizonte dot normën e lidhnin të zhveshur me kavo në trungje pemësh jashtë galerive. Ka pasur mjaft raste të përditshme të keqtrajtimit të të burgosurve dhe ridënime. Nga trajtimi mizor në 21 maj të vitit 1973, të burgosurit u hodhën në revolt, e cila më pas u cilësua si revolta e parë me karakter politik në Shqipëri gjatë viteve të diktaturës. Burgosurit ngritën në kamp flamurin e kuq me shqiponjë, por pa yll, u përgatit nga piktori Mersin Vlashi dhe po kështu u hodhën parulla kundër diktaturës. Kishim shtënë kështu në dorë kampin e brendshëm, shprehet një ish i burgosur politik. Burgosurit dëshmojnë se alarmi dhe paniku i qeverisë ishte mjaft i madh, dhe si pasojë ata urdhëruan korpusin e Burrelit për rrethimin e kampit Spaçit me forca të shumta e tanke. Operacioni drejtohej nga drejtori i sigurimit të shtetit Feçor Shehu. Pas 3 ditësh, revolta u mposht me dhunë, duke përdorur shufrat e hekurit e të zjarrit. 200 veta u arrestuan, ndërsa 100 prej tyre u dënuan me 1700 vite burg. Pal Zefi, Skënder Daja, Dervish Bejko dhe Hajri Pasha u dënuan nga gjykata speciale me vdekje dhe vetëm pas disa ditësh u ekzekutuan po në Spaç. Të katër të dënuarit ishin nën moshën 30 vjeç. Varrezat e para janë në Lëndinë në Karshi, ku shoqata e të burgosurve politik ka vendosur një pllakë ku janë varrosur qindra të burgosur. Asgjë nuk ka mbetur, as emra, as ndonjë shenjë, dhe shikohet qartë që erozioni ka shkatërruar dhjetra varre. Dëshmitarët tregojnë se janë parë eshtra njerëzish përgjatë gjithë këtyre vitesh. Një nga banorët thotë, kanë ardhur edhe kohë mas kohe familjar në kërkim të eshtrave. Por ajo që është edhe më mizore, varrezat e Spaçit ishin në një greminë në shpatin përtej. Këto varreza janë ndërtuar me detyrim nga vetë burgosurit dhe më vonë u prishën nga komanda e Spaçit në vitin 1989 dhe vërshimet e përroit kanë zhdukur gjithçka. Por ajo që është më e dhimbshme në këtë histori krimesh janë varret në mes të shpatit tjetër, ku shihen dëshmi të qarta të krimeve mizore të kryer në fshehtësi natën, duke i lënë harresë, por nga vetë natyra e vendit ku i kishin fshehur me mendimin se nuk do të zbuloheshin kurrë. Por një nga familjarët ka bërë të mundur të gjejë të afërmin e tij. Ky varr mund të jetë bërë i mundur të zbulohet me dëshminë e banorëve të zonës. Siç e përmendëm dhe më parë, një banor i kësaj zone, Gjet Gjoni, na tregon se përveç varreve të vendosur në tabelë nga shoqata e të përndjekurve politikë tek burgu i Spaçit, ndodhen dhe vorret e reja të hapura në këtë shpatin matanë. Ne jemi në shtegun që të çon një shteg mjaft i vështirë që të çon drejt varreve. Le të përpiqemi t'i shohim nga afër. Siç e shikoni ky është përroi i Spaçit ose sefta e Spaçit, që ndan dy malet përgjysëm. Njëra pjesë i përket Spaçit dhe pjesa tjetër quhet një kodër pa emër. Shihni me kujdes një vagon që ka rënë nga stoku, hedhur nga të burgosurit ose shpëtuar atyre që mund të kenë nxjerrë mijëra tonelata bakër. Ja shenjat e diktaturës. Udhërrëfyesi jonë, Gjet Gjoni, na bëri të mundur të na njohë me këtë parcelë të hapur nga të burgosurit politikë në kohët e diktaturës për të varrosur vetë të burgosurit. Siç shihet qartë, këtu jepet shenja e një vorri, tregon qartë se si ajo është fundosur dhe nuk ka asnjë shenjë tjetër treguese në kokën e varrit apo identitet tjetër. Le të ndjekim më lart një varr të hapur. Shikoni dhe një varr tjetër që duket forma e plotë që ka bërë një hark, pra vite të tëra tregojnë se ky është fundosur, por ende nuk kemi asnjë shenjë për të treguar identitetin. Pra siç shihet, janë dhjetra varre të humbura në këtë pllajë të hapur nga vetë të burgosurit. Le të ndjekim më tej. Ja dhe rasti i një varri të hapur, si duket familjarët kanë mësuar të vërtetën, se ku është varrosur i afërmi i tyre dhe duket qartë që kjo shenjë është hapur sivjet. Kjo është varri i ri që tregon qartë dëshminë se këtu kemi të bëjmë një sipërfaqe të tërë me varret e të burgosurve politikë, që deri më sot nuk ishin zbardhur. Le t'i lëmë të prehen të përndjekurit në këtë pllajë të fshehtë, të pazbuluar deri më sot, derisa një ditë këta të zënë një vend në historinë e Shqipërisë, të zënë një vend në memorialin e tyre, në obeliskun e tyre, në historinë e vendit tonë që deri më sot nuk është shkruar. Dhe një ndëshkim, kjo është provë e qartë e një ndëshkimit të diktaturës komuniste më mizore në gjithë rajonin dhe më gjerë, pasi ajo persekutoi dhe vrau groposi tinzash natën shqiptarët e vet. Nga viti 1968 deri në vitin 1990, në kampin e Spaçit kanë vdekur 40 veta, por dhe të tjerë që ende nuk kanë shifra dhe identitet. Në Spaç, sipas dëshmitarëve që ne takuam, këto varreza janë prishur nga komanda e Spaçit në 89-ën dhe vërshimet e përroit kanë zhdukur gjithçka. Një gropë gjigande pas burgut shërbeu si varr masiv. Në anë të gropës nuk ishte asnjë lloj bimësie, përveç një qershie që u bë simbol i vdekjes. Bëhet fjalë për një numër të madh të burgosurish dhe zhdukja e gjurmave të vdekjes dhe e eshtrave të rreth 400 të burgosurve politikë.